Gjë e parë që tema është pikërisht ulumtimi. Ju lutem qofse mund ta ulni zonin se mbien zonin e rënë. Zonin e regjis. A jemi në rregull tani zotë Lupono? Nuk e di, duhet flas ti. Kuptoj. Akoma dëgjohet zëri akoma. Tani dëgjoni më mirë? Unë ju dëgjoj mirë, po unë gjithmonë aty vjen një zë, po ndjem se çe ka zhurm teknika juaj, nuk e di. Do përpiqem të flas se do të po se harxojmë kohën dhe kështu. Pra, gjithë problemi i parë aty ulumtimi, a këshillime quhen e Dirama, është se çdo të thot ai në kuptimin e demokracisë në Shqipëri. Ai është një ulumtim që ka bërë 12 pyetje ku thot ca njerëz mendojnë kështu, po ca njerëz tjerë mendojnë ashtu, po ju si mendoni? Dhe para është, për shembull, ca njerëz mendojnë që duhen asistu nanat që lindin fëmijë dhe duhet dhënë ndihma, ca jo. Si mendoni ju? Dhe shumica thonë po, pastaj ca thonë jo. Pastaj e dyta thotë ca njerëz mendojnë që duhet shtërngojmë fort ndaj krimit, ndaj kriminalëve, dhe të kemi masa më të rrepta, disa thonë jo, nuk duhet. Dhe Edi Rama nuk arrin të kuptoj se këto janë, për shemë vetëm këto dy pytje, ku pastaj vjen edhe ajo që thash për Open Balkans në fund, bile, në fundi, këto dy e janë, si kur Shqipëri nuk ekziston politika në kuptimin e pluralizmit, e partive të ndryshme, që kanë opcionet ndryshma, sepse për shembull, ajo e pyetja e parë, do thonë po partitë e majta më shumë që duhet të ketë asistencë sociale, shtet social apo jo. Ndërsa ajo pyetja e dytë thonë po për shtrëngim përgjithsisht partitë e djathta konservatore që janë më shumë tek forca siguria se sa tek edukimi, tek kultura gjithë ato. Mi po Edi Rama i merr këto dhe i majt dhe i djath, kuptoni pse edhe në këtë rast, për të marrë përgjigjet që doan ai, sepse në Shqipëri a i pretendon që nuk ka as opozitë, opozita nuk merët, se para kure pyetën për këtë këshillim, i tha që unë tha bëj këshillim me popullin, dhe se ne s'kemi opozitë. Pra që këtu fillon problemi, i ati këshillimi, i lidhet gjithashtu edhe me atë se sa i vërtet është, kush ishte ai që e arbitroi, që i numëroi ato vota, të gjitha këto i ka bërë Edi Rama. Pra, qysh këtu fillon ajo që ka qenë një këshillim për të bërë Edi Rama të mundur gjoja në emër të zërit të popullit, ide të tia që i do popullit. Pra, dhe këtu hynë edhe Open Balkan, bendojon, që është një temë shumë rrallë në Shqipëri, si që dini, edhe më herët kur ka ndodhur ngjarje lidhur me Kosovën, shumica e opinionit të kosovarëve mendoi që edhe shqiptarët janë ose të paqartë ose janë kundra dhe shumica janë pro ides që mbizotron në Kosovë. Mirë, po me që Edi Rama është mësuar të imponoj vendimet e veta, kemi këtë rezultat. Kjo është përgjigje ime e parë, nëse doni pastaj më thënë. Ju lutem ulni pak zgjat. Po provojmë, s'kemi pas ndonjëherë problemet e tila, por nuk e di pse po ndoson të edhe ky komunikim kështu me vështirësi. Me gjitha zotë një Lubonja, pra ju po mendoni që nuk është në fakt i vërtet përceptimi tilë se mbi 59% e shqiptarëve duan ose e pëlqen Open Balkan? Absolutisht jo. Do thoni juve, po ti nga e di. Sigurisht me intuit, me aqë sa nuk hasë, po për një çështje të tillë këtu ka edhe kontradiksion, se çështja e Open Balkans është komplekse, do thoja unë. Ka disa tematika ku në një nëjë kahe edhe mund t'jesh pozitiv dhe i saj. Por unë mendoj që oponenca kryesore që i është bërë Open Balkans ka qenë fakti se nuk mund bësh Open Balkans ashtu si që ka konceptuar Edi Rama me Serbin, ndërkohë që këtë pas gjithur qështën e Kosovës.
Ndërkohë që këto shtete si Kosova, po Bosnjë-Hercegovina, po dhe Malizi që e kundërshtojnë, kanë problemin, si më thonë, nacional të pasgjithur. Problemin e shtetit tyre, sidomos Kosova. Dhe unë mendoj që ky është mendim dominant në Shqipëri, që pra mund kesh një përkraje për Open Balkans, në kuptimin që shiko heqim rreziqet e luftrave, duke bërë një ekonomi të përbashkët në modelin evropian. Por për para kësaj, Evropa i kishte zgjidhur një problemet, kishte psuar dhe luftën dhe i kishte zgjidhur problemet e pavarësisë, e shteteve sovrane, shteteve kombe, kur bëri atë që quhet idenë e bashkimit evropian që të bashkojmë, si thoshë, ekonomitë që të mos kemi luftra më vonë. Ndërsa aty është e pasgjithur dhe kjo dominon në Shqipëri si ide. Kështu që unë mendoj që kjo është thjesht një imponim i kësaj ide nga Edi Rama, por që ka mbështetje, besoj, ndërkombëtare dhe Edi Rama, si shumë politikanë shqiptarë, janë ende në atë paradigmën e ndërtuar në Shqipëri, qysh kur kujë Shqipëria me Ismail Qemali në 1912 mas luftës së dytë botërore, që ne Shqipëria, shqiptarët, nuk ekzistojnë dot pa fuqitë mëdha. Dhe e ka provu historia që mund tjetë dhe kështu, po dhe shqiptarët e kanë interiorizu këtë paradigmë, dhe kështu që në këtë aspekt punojnë më shumë që të kenë aprovimin, legitimimin e fuqive të mëdha, do më thëmë kur temë fuqive të mëdha, në këtë ras fuqive evropiane, edhe amerikanët, dhe jo të kenë konsensusin e shqiptarëve. Por jo gjithmonë fuqit e mëdha punojnë në interesat tonë, kanë interesat e tyre. Dhe unë gjykoj që në këtë rast, ai këtu e ka luetur gjithatë lojën që në Upper Balkans mendoj se edhe mund mbështetet, qoftë edhe për të largu pak Serbinë, dhe mëndë se me Serbinë tash janë dhe më të kujdeshëm, se nuk duan të krijojnë një konflikt në Serbi, me Serbinë në kuptimin me zgjeruat që pëndodhë në Rusi, midis Rusis dhe Ukrajinës. Por ama, rasti Ukrajinës dhe Rusis bile, mendoj se tregon që edhe që pëndodhë me Europën, tregon që edhe si kur të bësh marrëdhënie ekonomike të cilat janë të lidhin me njëra tjetrin, si që të Rusia që ka qenë me Ukrajinën lidhur me gazi kalon të në Ukrajinë, tjera, apo gazi Rusë që vinte në Evropë, përsëri problemet nacionale, sidomos të pasgjithura, janë më të forta se sa interesat ekonomike, si që shikojmë dhe në raportet e Rusisë me Evropën. Prandaj, mendoj që është një gjë që të paktën duhet diskutuar dhe duhet kishte mendime ndryshme edhe në Shqipëri edhe në Kosovë dhe duhet debatuar dhe jo si kështu që bën Edi Rama që imponon në përmjet ndërkombëtarëve. Me të thënë, zotë Lëvonja, në qastin pra kur nisi lufta në Ukrainë, në Kosovë ushtrua pyetja se a ka kuptim Open Ballkani për faktin që Serbia nuk u rreshtua krah vendeve perëndimore për të vendosur sanksionin ndaj Rusisë? Shiko, unë këtu e mendoj pak ndryshe nga ta që mendojnë s'ka kuptim, se mund të ketë atë kuptimin që thash që kjo e mbron Vučićin, sepse Vučići, si që pak sot edhe dënoj atë, do më aprovoj largimin e Rusis nga këshili drejtët njeriut. Do më Vučići luan me tre porta, po ka një orientim propendimor për pushtetin e ti, pa mërësisht i duhet dhe Rusia nga krau tjetër, dhe unë gjykoj që kjo është vetët për të parë që një mbështetje që ka Open Balkans nga Shqipëraj ose të pak të nga Krau, nga Soros, nga ta që djetë që janë kundër Putinit, mundet që ta ndimoj ndërkontarisht Vučićin. Ndërsa ideja që a i përsërim vetët edhe ka mbështetjen ruse, do t'ishte, sepse varë dhe si do përfundoj kjo luft që nuk e dimë, sepse mendohet, është vështirë të thuash, po një fitore ruse, si që mendoj, do t'ishte shumë inkurajuese për Putinin. Por në qoftë se kjo luft nuk shkon, ashtu si që ka parashiku Putini dhe kryohet një qoftë dhe një zgjatje luftës në Ukrajin me këtë qëndrim që përmbanë në Europa, atëhere mendoj që Open Balkans e ndimon
e ndimon Vučićin në krahun tjetër. Pra ai luan me dy portat dhe mendoj që nuk është se kjo ideja që ai s'po mbështet rusët duhet ta bëj që ta largojë Europa dhe ta largojmë dhe ne ta heqim qafe. Nuk e shoh kështu. Ai sot e votoi atë dhe ai luan edhe me Europën dhe me SBA-n, siç e dim, apo jo? Edhe kur qe puna e ndryshimeve kufijeve të Kosovës, unë mendoj që ai ishte projekt amerikan, nuk ishte projekt rus, siç thon disa, se te Trumpi shkoi pastaj puna, ai Gelneri punonte për rusët, punonte për Trumpin. Grenelli, më falin se tash Gelneri. Kështu që në këta aspekt është një gjë që duhet pa me kujdes, me dojnë unë. Zoti Lubona, në prezentimin që kryeministri Edi Rama e bëri sot të ulumtimit të këtij të opinionit publik lidhur me këtë çështje, tha që Ballkani i Hapur është në interes edhe të Kosovës, por që siç tha, ai është kryeministri i Shqipërisë dhe nuk do që të jap këshillat pa kërkuara për Kosovën, kështu pak a shumë po e parafrazoi deklarimin e Zotit Rama. Çka do të thotë kjo? Çka i bie ky deklarim? Rama e ka zakon që i mbron idet e tia gjën fund edhe kur bjen poshtë edhe ndërton stratagema. Në fakt, si që thash, Open Balkans kanë disa aspekte. Dhe një nga aspektet e tia është aspekti ekonomik. Le t'i lem jashtë gjitha ato problemet Rusia, Serbia, qoftë edhe aspekti ekonomik, për mendimin tim është problem dhe nuk në ndimon as ne, as Kosovën, në kuptimin që jemi shtetet të dobët, në raport me Serbinë ekonomikisht, dhe si që ka provu dhe Europa e Hapur, që kemi parë, që ka shumë probleme, dhe ku po lindin nacionalizmat dhe atje, një Gjermani e fort, e ka dominuar, ka përfituar shumë, dhe kemi parë fatin e Greqisë si përfundoi, në një lloj Evropë të Hapur. Kështu, në këtë kuptim pra, duke marr parasysh edhe faktin që ne kemi as shtete ligjore, as mekanizma mbrojtës, një Open Balkans me një fuqi ekonomike shumë më të madhe siç është Rusia, unë gjykoj se është e dëmshme, e rrezikshme edhe për Shqipërinë dhe për Kosovën. Unë kështu e shikoj. Por kjo kërkon specialistë serios, ekonomist, që ti diskutojnë ante mira, ante këqia, pastaj anët politike, se sa në ndimon për atë që thashë që mos bëjmë armiqësi, sepse përndryshe, pastaj se kush përfiton, se ideja është që edhe në Europa sot akuzohet që është Europa e bankave dhe oligarkisë, nuk është Europa e popujve. Atëhere, ne këtu oligarkinë kemi dhe shumë kriminale, kupton, dhe një Ballkani hapur në duart e krimit organizuar, që mendoj që edhe në Serbi ka goxha pushtet, është një skandal tjetër. Prandaj, unë gjykoj që jam kritik, edhe pse idealisht mund mendohet që marrëdhënie ekonomike, mund mendoj që dhe marrëdhënie kulturore duhet të jenë ndryshe, por ama duke i zgjidhur njëherë problemet, jo pa i zgjidhur dhe sidomos duke pasur ekonomitë shëndosha të dy palët dhe jo kështu si që jemi ne sot. Dhe, kretë përfund fares, Zoti Lubonjas, e dihet qartë pa qesë, kryeministri Kosovës Albin Kurtis nuk e përkrahi idenë e Open Balkan. Por as liderët e subjekte politikë opozitare në Kosovë nuk e përkrahin gjë të tillë. Megjithatë, në ditët e fundit në Shqipëri kanë qenë për vizitë kryetarët e subjekteve politike opozitare të Kosovës, e që janë takuar me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Dhe tash ky deklarim, ky publikim vije një ose dy ditë pas takimeve që ka pas Rama me ta, së fundi me Ramush Haradinaj. A mund të lidhet kjo pra me këto vizita? Edhe ndoshta, nuk mund të them me siguri. Ka gjasë që, aqë më tepër kur pam se një frym pajtimi me Ramushin, ju e dini më mirë atje se si janë lojrat politike në kuptimin e luftës për pushtet atje. Sigurisht, Ramës kjo i intereson, si që thash i intereson, sepse Rama më shumë kërkon legjitimin nga ndërkombëtarë, edhe gjitha lufta e madhe që ka bërë për dobësu opozitën me Sali Berishën, non grata, gjitha kjo ka qenë një, si pas mendimit tim, të paktën një lobinga i tia në Amerikë dhe njerëzit e fuqishëm për ta
do psu këtë opozit për ta coptu. Kështu që në luftën për pushtet, ai këtu e ka konsolidu gërgja dhe ka pak kundërshtim, por i duhet dikush në Kosovë, nuk e di, që ta mbështes këtë ide dhe kjo ide, si që thash, ka dhe ato atë fasadën e vetë që mund ta bëj Ramon, sidomos të marrë edhe Vučićin, të marrë mbështetjen ndërkombëtare. Pavarësisht pasojave që mund të ketë nesër kjo histori. Po për të pushtetin e tyre janë në rregull. E qartë. Në të lëbun, e falenderojmë shumë për këta intervjis që kemi zhvilluar sonde me juve. Faleminderit shumë, natën e mirë. Tërsa në vazhdim do flasim për...